Karuda dedir. Unë unë prapë shpresoj zoti Ilmi mos diet kjo dëmek çe. Po doin me na bo hile, po doin kështu ose diçka. Mune edhe ma shumë mu registru. Do shta edhe mund të ketë një, po do të me gjetë një farë... Do të me gjetë formë. Një farë vegze formën që... Këtë punë me bërë me kryu në formë spinë. Ose, ose mund nda dhe në nda në. Vështë dvije sa është numre, po të banin tere më së të kalëve. Në totali u së të kontrolojnë. Po dhe. Së ngajnë. Po, ka një të grupë. Nuk funksionan në bëjnë zjarë. A këto si funksionan? Aqë. Mirë mbrëma të gjithë dhe mirë se takohemi në argument. Do të flasim sonte për regjistrimin e popullsisë, për cilin në opinion u ngritën dilemat e shumta pas takimit mes kryeministrit Zoran Zaev dhe liderit të opozitës Maqedonase VMRO DPMN Kristian Mickovski një ditë më parë për shtyrjen e regjistrimit të popullsisë rezidente në vend për në muajin shtator pa pasur dakordim me opozitën shqiptare. Dilema tjetër për të cilën do të flasim është se a duhet enti statistikave të ekzekutoj një vendim politik pa u materializuar në vendim juridik nga ana e kuvendit me një konsenzus të gjerë politik. Si do të përfundoj kjo nisme e cila ka kaluar filtrin e qeverisë dhe tani pret dritën një shile në kuvend aq më tepër kur opozita shqiptare është kundër dhe thot se të njëjtin do ta bllokoj me votim me badenter. Si pas ligjit në fuqi, regjistrimi i popullsisë rezidente fillon të enten. Dhe në këto rrethana, çfarë do të bëj enti i statistikave nëse ligji nuk arrin të miratohet deri nesër në mesnat? A do të dalin regjistruesit në teren për të filluar regjistrimin e popullsisë në orën 7 mëngjesit nëse nuk arrihet të miratohen ndryshimet në ligjin aktual? Për këtë sonte, me ne në studio flet zëvendës drejtori i entit statistikor shtetëror të statistikave, zoti Ilmi Selami, mirë mbrëma zoti Selami, mirë se erdhët në argument, dhe analistët Berat Azizi dhe Naser Selmani, mirë mbrëma të nderuar, mirë se erdhët në argument. Zoti Selami, një pyetje pak do të thoja ma shumë politike se sa profesionale. A ka të drejtë kryeministri i vendit të dakordohet dhe të arrijë një marrëveshje me liderin e opozitës maqedonase për shtyrjen e regjistrimit për në muajin shtator, pa pasur paraprakisht një dakordim nga palët e tjera apo liderët e tjerë në këtë rast pa opozitën shqiptare. Kur flasim për regjistrimin, edhe u bëma dhe imanentet folet edhe për politikë, të flitet edhe për politikë, dhe jo vetëm, tani jo hapën një temë të politikës të kisha thënë më të thellë. Pse? Për shkak të një arsye shumë të thjesht. Praktika e cila zëvendëson punën e rregullt normale të institucioneve me takime liderësh ku merren vesh e mandej institucionet gjithë se në vend se të krijojnë debat real, demokratik, pluralist, politik e kështu me radh, ata në fakt ulen dhe vetëm ekzekutojnë vendimet të cilat merren në nivele liderësh. Kjo praktikë që kur ka filluar ka qenë gabim, dhe edhe për teoritë politike, nuk është, do me thonë, një praktike cila është e pëlqyeshme, dhe në shtetet me demokracit të zhvilluar, gjërat e tila nuk ndodhin, në base edhe mund të ndodhin, mirë po ato janë më tepër takime, do kisha thonë, thojzat të fshekta, ku ullën njerëzit meren vesh, dhe mandej gjithë shkallë në përmjet institucioneve të futet, të profilohet, të rafinohet dhe të rezultoj me vendimet e dëshiruara. Gjithë një do mbahem, do me thanë, tek shtetet me demokracit të zhvilluar, ata edhe po të thire, do me thanë, deputet që ofshin, apo ministra, apo institucionet tjera, dhe të ju thuet nga ana e liderve se këtë duhet të abani,
pjekuria demokratike e tyre nuk u lejon, sepse megjithatë procedurat janë ata të cilat duhet prodhen demokracinë dhe janë me vedije të lartë demokratike, politike, do kisha thënë, dhe nuk do ishin futur në këso, do të thënë, këso procese të cilat janë të marrura vesh prej paraprakisht. Që mos të zgjasim këtë drejtim më tepër të polemizoj, praktikat e tilla të cilët gjithmonë kur frenohen proceset, ndoshta edhe qëllimisht veç mëse është bë praktik e kapshme dhe shumë e lehtë për të vepruar nga ana e subjekteve politike, një praktikë e tillë veç më po përdoret lehtësisht nga ana e partive politike dhe takimet e tilla janë definitivisht të gabueshme dhe nuk bëjnë mirë për shëndetin e demokracisë në vend. Dhe ju si zëvendës drejtor një entit shtetëror për statistika, me që keni edhe në shkrimin e lidhur me drejtorin e entit të statistikave, a jeni dakord, a e pranoni një vendim të tillë që të ekzekutoni një vendim politik pa u dakorduar paraprakisht apo pa u miratuar, pa marrë dritë jeshile në kuvend, duke marrë parasysh situatën si që kemi në kuvend, blokime nga të gjitha anët, dhe tani është kusht që apo të zhbllokohet kuvendi, shtyrja e afatit për regjistrim në muajin shtator. A jeni pro, a e pranuat këtë si me pozitivitet, si diçka e mirë, apo? Shifër, ne si jenë shtetëror për statistika, ne jemi organ i obliguashëm me ligjë dhe i vetëm për që jemi përgjegjës për organizimin dhe zbatimin e regjistrimit. Po, dhe nga kush po i merë një urdrat për të ekzekutu një vendim? Nga vetë urdrat ose kompetencat për zbatu ligjin, burojnë nga vetë ligjin. Mirë po atë që du të dëshirët a them. Opinioni është dëshmitar se dje pat një takim tete a tete, synë si mes liderve të kreministit dhe liderit dhe SDM-s, partisë më të madhe në pozitë dhe ati në pozitë Zoran Zajo dhe Kristian Mickovski, të cilët për çështjet të cilët ishin marrë veshtë, sollën disa konkluza të cilat ata i shprehen në pres konferencat e tyre, veç mas ndarës, mandej edhe bashkë, kështu me radhë, mirë po, pa marrë parasysh, ata janë qëndrime politike. Me gjitha to, ju sot keni pas takime edhe me Ministrin e Drejtësisë, çfarë ju tha? Do vi dherët ajo. Do me thënë, janë qëndrime politike të cilat për të bë, do me thënë, vendime, për të bë akte të cilat prodhojnë fuqi për institucionet, për të funksionu institucionet, ata duhet lakohen në ligje. Qëndrimet e tila duhet lakohen në ligje. Sot, do me thënë, ne kësullet, do kësha thënë, kupolla e funksionimit të entit shtetëror për statistikë është Ministria e Drejtësisë. Sot në mëngjes patëm takim me ministrin për të pyetur çfarë po ndodh, çfarë bën, se ne kemi afate të cilat që edhe ju përmendët, me një prill do të fillojë praktikisht edhe regjistrimi në teren. Kishim aktivitetet ngjeshura të përgatitore për një gjë të tillë dhe ishim gatshëm që të fillojmë. Dhe tani, ka duhet t'ja vejmë, dhe me thanë, kësaj pune, ka duhet t'ecim më të tje, si duhet në cilëmi, sepse u gjendëm në një situatë si jenë për shtetërorë për statistike, asë mund t'ecim para, dhe asë nuk mund të ndaleshim. Nuk mund t'ecim para, sepse gjdo hapë, nëse fillohet, do mbetesh në gjysëm, nëse vërtet cilën ligjet, ashtu sikur që pretendohet edhe më tohet. Nga në tjetër, po të ndalesh, bënë thyrën direkte të ligjit, sepse je i obliguar me ligjë të funksionesht. Dhe thënë, ishim të mbetur pezu në falë dore, dhe aty në tha se sot po përpilohet ligjit në qeveri, po përgaditit ligjit, i cili ligjë edhe në seancën qeveritare do duhet të kaloj dhe të mandej nga procedura qeveritare të kalohet në procedurë parlamentare dhe mendoj se ndoshta edhe veç ma është bërë një gjë e tillë, në mënyrë që sa më shpejt të sillet ky ligj për të respektuar të gjitha afatet, do të thonë për ta mbrojtur një prillin, do të thonë për të mos u futur në afatin ku duhet entit shtetëror për statistika të filloj praktikisht zbatimin e regjistrimit. A do ndodhë kja, nuk do ndodhë, më varet nga vullneti politik, më varet nga debati politik që do bënë parlament e kështu me radhë. Nga shumë rrethonat të cilët janë në kuvend. Ne si jenë shëtërojë për statistikë. Edhe një pykje parasituala për fjallën në Serit edhe Beratit, a pati ndo një informacion para prakse, do të ketë ndo një
kishit informacione para prake se mund të ndodhi një gjë e tillë, sepse neve si servis publik na erdhi një vendim kërkesë nga enti shtetëror i statistikave që të ndërpresim fushatën reklamose për regjistrimin. Që do më thonë, nëse televizionin publik vendos të ndërpret fushatën në bas të cilit ligji, përderisa ligji është në fuqi, si guxojmë ne të ndërpresim fushatën? Shife, reklamimin në fakt të fushatës. Informatat e vetme që vinin nga tereni ishte lufta, ose fjalori, veprimtaria e ashpër politike të opozitës më parë Maqedonisë së Veriut. Por konkretisht nga dhe majtës, propozuesit e ligjit nga Ministria e Drejtësisë apo nga jo, krye, nga qeveria, pasur, nga dikush. Nuk kemi pasur. Mbase edhe kur kishim takime me ta, gjithmonë thonin se jemi me qendrim të prerë se regjistrimi do mbahet dhe do mbahet me afat ashtu sikur që është para pa. Mirë po, do kisha dashur vetëm këtu të shëh diçka. Ju bëni regjistrim në kohë kur partia më e madhe opozitare, që nuk duhet mos përfillur, do të thonë të jemi koshient se ata kur thritnin popullatën të mos regjistrohen ose të mos hapin derën regjistruesve ose të në një bojkot të heshtur ose të hapur sikur që bante partia e majta, krijonte vërtet pengesa në teren. Ne filluam, do me thënë, me regjistrimin ose me vetë regjistrimin e diasporës dhe shofim se vetëm diaspora shqiptare, po thuesin pjesën dërmuse, po regjistrohet. Dërsa diaspora maqedonese as pak nuk regjistrohet. Nga ana tjetër, një situatë e tillë ne ishte e pritshme që të ndodhte edhe me regjistrimin këtu te ne kur do fillonte. Dhe tani ne do bëshim regjistrimin edhe në kushte të tilla. Kush do të regjistrohet, do regjistrohet. Kush nuk do regjistrohet, do gjobitet, do dënohet, do penalizohet, do ndiqet penalisht kështu me radhë. Mu ashtu sikur që është parashef ligji. Mirë po, kujt do t'i hynte në punë një regjistrim i cili do kishte sërish numrat të deformuar. Dallimi vetëm do ishte se numrat e shqiptarëve kësaj radhe do ishin real, një fotografi e real të numrave shqiptarëve, por numri i deformuar tek maqedonesit, gjë që në të gjitha regjistrimet paraprake kanë qenë numra real të maqedonëve dhe numrat e deformuar të shqiptarëve. Dhe gjithmonë ata të cilët duhet bënin planifikime, të formulonin strategjisht fillimore e kështu me radh, gjithmonë nuk kishin bazament, nuk kishin numra të sakt nga ku duhet filluar për të vajtur më të tjerë në procesin zhvillimor të tyre. Nga gjithë kjo situatë, do kisha thënë ta vlerësoj e keqë ose e padashur e kështu me radhë, që e krijoi Partia Opozitare Maqedonase, është vetëm një e mirë, cila është inkluziviteti. Nëse, për shembull, vlera ose çmimi që duhet paguar për shtyrjen, jo për anulimin, jo për zhbërjen e procesit si regjistrim, por për shtyrjen vetëm për 5 muaj më tutje, të një regjistrimi, i cili po të mbahesht e në prill do ishte i pakapshëm, ose i me rezultatet të cilat do të ishen të papranueshme për opozitën, kur nëse do shtyeshte regjistrimi vetëm 5 muaj dhe të pranoheshte me rezultatet të pranuara, ne do kishim një rezultat, do me thanë, edhe i pa bërkutuar një regjistrim edhe rezultatet të shëndosha, do me thanë, tamam një regjistrim asu si kur që na duhet. Dhe kur ta mendosh mirë e mirë, kjo edhe ja vlen. Tani, sedrat politike të vëmërot në përmenes, kjo është ajo që i mundon shqiptarët. Më thënë, më mundon edhe mua. Më besoni se, më thënë, vjen Kristian Mickovski, vëmërot në përmenes, cila asgjë nuk bëri, bile e frenoj, bile ishte kundrështare një procesi shumë të shëndor, shumë normal, shumë demokratik, që quhet cenzus, krijimi numërave, bërja e fotografisë reale të njerëzve, të banesave dhe të avisrive, dhe vjen për me njëherë me një frenim të gjitha procese në shëqëri që është antidemokratike. A një pëse është demokrati, me gjitha të demokratia kërkon akcion, i jok frenim. Dhe me thënë, kur do futesh në gjithë këto procese, vjena i dhe thotë, bëhet kushti i cili pa tjetër duhet pranuar që të shtyhet 5 muaj. Por, sërish po them, 5 muaj do kalojnë, s'kemi ku ikim, numrat i kemi këtu. Sidomos ne shqiptarët duhet të punojmë drejtim, të vazhdojmë të regjistrohemi, të vetë regjistrohemi në diasporë dhe këtu regjistruesit shqiptarët të cilët janë bashkë me popullatën bashkëpunim, të regjistrohen në muajin shtator,
ti nxjerrin numrat dhe e gjithë kjo është se do jetë e harruar. Dakord, këtu ka edhe shumë dilema, Naser, Orma. Në bas të kësaj që u tha, ndoshta ke edhe pyetje sigurisht për Zotin Selami. Mirë, Zotin Selami flet për pozitës së zëvendës drejtorit të Institutit Statistikave. Unë mendoj se situata nuk është aq naive sa që na duket në shikim të parë. Ky aksion destruktiv nuk është vetëm vepër e VMR-s. Nuk është vepër vetëm e VMR-s, por është vepër edhe e LSDM-s dhe BD-s. Për ku e nxjerr këtë përfundim? Ndjek në vazhdimësi monitoroj raportimin e media veçanërisht në 3 javët e fundit. Çfarë ndodh? Media e kontroluar prej VMR-s në mënyrë brutale, me fushatat zeza, me shpifje, me lajme të rreshme, me akuzat pabazuara, e kanë terrorizuar 3 javë ditë opinionin publik, dhe në anën tjetër ju keni një heshtje totale të institucioneve të qeverisë, Enti i Statistikave javën e fundit filloi të paraqitet. Do thotë mungoi fushat. Mungoi fushat për sensibilizimin. Praktikisht narrativën se duhet apo nuk duhet këtë regjistrim në Maqedoni, kontrollonte VMR-ja. Dhe këtë luks, dikush ja mundsoi VMR-s. Në anën tjetër, këto media që hiqen se janë neutrale apo pro-qeveritare, një pjesë e tyre në mënyrë shumë jo kritike kanë transmituar qëndrimet e VMR-s. Po ju përmend vetëm një rast, që banalitet, se kështu nuk besoj se ndodh dikun në një skenë mediatike, një vend që është në trullin evropian, të ndodha jo. Për shembull, del VMR-ja dhe thotë, nëse nuk shtyhet regjistrimi, do vdesin 2400 qytetarë. Si e kalkulojnë këto atë? Si kalkulohet ajo, me çfarë formula është erdhën deri te ai kalkulim? Dhe askush prej mediave maqedonë nuk i pyeti, po mirë, si erdhët ju deri te ky numër, se do vdesin 2400? Do thotë, unë mendoj se kjo është një operacion, të them, i nën tokës. Unë jam i bindur se pas këti aksioni që ndronë shteti i kapur, Zaev dhe Bëdi pranuan humbjen nga shteti i kapur që kokën e ka në VMRO-DPM-në, ani që atje nuk është Nikola Gruevski, këta parti e kontrolon prej. Dhe faktikisht këto duke qenë të pafuqishëm të luftojnë këto, ose edhe ndoshta edhe nuk duan, e pranuan lojën e VMR-s për të shtyrë regjistrimin. Unë mendoj se mbas regjistrimit edhe mbas të gjitha atyre deklarimeve të zotit Zaev, sidomos deri të dielën që e lan pas, se regjistrimi nuk shtyhet dhe do të vazhdojë. Kryeministri Zaev ka qartë se karriera e tij politike ka marrë fund. Politika e tij e premtimeve dhe mashtrimeve dhe mos përmbushjes së premtimeve që i bën para faktorëve ndërkombëtar ka marrë fund. Ky njeri karrierë politike më nuk ka. Është çështje ky tani përpiqet të shpëtojë atë çfarë mund të shpëtojë. Dhe unë mendoj se pas kësaj, pas shtyrjes e regjistrimit, që ndron ka një marrëveshje të fshehtë mes VMR-s dhe Lidhje Social-Demokrate dhe jo rastisht e kanë përzënë nga tavolina BD-in, për procesin që pritet të zhvillohet në të ardhmen. Imaginoni, në pakon, pse do të thoni në këtë pako, për mi e kanë vendosë regjistrimin, sepse regjistrimi ka ngritur emocionet të çështje sensitive që prek edhe Maqedonësit edhe Shqiptarët. Mirë, por në këtë grumbull, në këtë pako, brenda duhet shihemi se çfarë ka. Ka propozime për ndryshimin e ligjit e kodit penal, e kodit elektoral, kur faktikisht kodit zgjedhor, i cili në një mënyrë në zgjedhjet e ardhshme lokale e favorizon lidhjen opozitën maqedonase. Faktikisht Zaev po ia fal fitoren VMR-s në për ato komuna ku ka një përqindje të madhe të pjesëtarëve të grupeve etnike, shqiptar, turq, rome, kështu me radhë. Do thot, faktikisht ai në mënyrë të vullnetshme e elshon frontin. Pse elshon frontin, do të shohim se çfarë do të ndodhë. Unë jam i bindur se pas kësaj marrëveshje që ndronë amnestia për njerëzit e shtetit kapur, Mjalkov, Kamçev, dhe gjithata që
aktualisht janë në përbudje. Dhe është fatkeqësi që pjesë e kësaj marrëveshje është edhe BD-ja. Nëse BD-ja në momentin e fundit nuk tërhiqet nga kjo lojë, mendoj se do digjet, nuk do digjet vetëm ajo si parti politike, do digjimi ne si shqiptar. Se sado që juve ju duket ajo skenë e dy liderve është, ndoshta ka qenë ndonjëherë, ka qenë edhe formale ulja e liderve shqiptar atje, po megjithatë ka pasur një simbolik. Tani partitë maqedone po në mënyrë demonstrative, dhe ndoshta ky është qëllimi që edhe të nxisin polarizimin në shoqëri, sepse pas gjithë kësaj loje fshihet krimi i organizuar dhe korrupsioni. Dhe unë jam i bindur që pas kësaj marrëveshje, Mickovski i ka premtuar Zevi se nëse ndodh një ndryshim i qeverisë në të ardhme, ne nuk do të ndiqet si nuk ndiqen tani njerëzit që do liron njerëzit e VMR-s. Po këtu ka edhe, nëse më lejon edhe dy fjali, me impaktin që ka në raport me faktorin ndërkombëtar dhe zhvillimet në rajon. Ndiqnje deklaratën e Zotit Palmer. Ishte shumë e qartë. Pëje në regjistrimin, eftoj opozitën, jo vetëm të marë pjesë në regjistrim, po edhe të kontriboj që të marim rezultate kredibile dhe plus o kërkesa që t'jen konstruktiv në bisedimet në Bulgarin për të kalimin e qërshësim. Qëfar ofrojnë liderët në Maqedon? Faktikisht këta të regojnë se janë në gjendje që me një marveshje, kështu të them, destruktive, gangstersh, ullën dhe i thonë partneri strategjikë që janë shtetë të bashkora se kësaj radhe nuk ju dëgjujem. Mendoj se këtë fuqi liderët Maqedonë e marim prej Vučićit. Do ju përmend vetëm një rast. Kryeministri Zaev, kur Vučići erdi në Kufi dhe solli 5.000 vakcina, ki shkoja atje dhe i ranë në gjunjë Vučićit. Kur edhe 24.000 vakcinat nga bashkimi evropian, kryeministri ishte me motor shëtiste në për Maqedonia atje. Dhe e qoj ministrin e do thotë. Faktikisht, ne kemi këtu një riorientim të politikës Maqedone. Sepse si duke këto janë shtërnguar nga gjitha anë dhe nuk din se ka janë bajnë, edhe mënyra me e letë për shpëtu lëkurën e tyre, mendoj se nuk e shpëtojnë. As Mickovski, as Zaev, po mund të nashkaktojnë neve probleme. Dhe gjithë kjo tension që dëshirojnë të akrojnë në Maqedonia është për t'i bërë shërbim Vučićit. Se Vučići është në ciklet. Me Albin Kurti, Vučići më nuk mund të bisë të ashtrojnë tavolin bised idejen për shkëmbimin e teritoreve. Vučići kanë dy zgjidhje, ose do të njohë Kosovën, ose do përplaset me faktorin dhe komtarë. Nuk ka zgjidhje tjetër. Mos haroni, se në vitin 1999, kur bombat binin bi caqet e ushtrisë sërbe në Sërbi, në Shkup u dojë ambasada amerikane, jo në Beograd. Dhe mendoj se është i njëjti skenar. Dhe është gjuna, është turp që një parti shqiptarët merë pjesë në këtë skenar. Mirë, zote Naser, në cici të analistit, u fut në analizat, dhe kështë thënë teori që për mua, ma të e për janë teori komplotisë, dhe kështë thënë, ose... Ja, janë fakte, janë fakte. Në regullë, nuk mund të komentoj, dhe me thënë, teori të tila, sepse... Vërtet nga pozita dhe zemën dretori të endisht shqetërën për statistika dhe një gjë e til, edhe jo që nuk më lehot, po është te për thunë, me gjithatë të jemi përfajtuës si bashkimi demokratikë. Po, dëshiroj të flasë për registrimin si til dhe ajo që u përmenë vetëm dëshiroj të, ju të demantoj, është fakt se nuk ishte Ali Ahmeti dhe partitë, liderët e partive tjera shqiptare në takim, mi e po që nuk ka qenë i pyetur. Më thënë, nuk është e vërtesë. Është simbolikë është. Jo, simbolikë është. Komunikimi ka qenë shumë intenziv. Ali Ahmeti nuk guxonte të lejon dy liderë Maqedonë vendosin për fatin e regjistrimit. Pa marë parasysh, unë e di që ndoshta edhe ka qenë i komunikuar, i konsultuar. Nuk guxonte për shkaqe simbolike. Sepse nëse bëhet kjo shprehi liderëve Maqedonë, do të vazhdojnë edhe në tarë. Të jeni sigur, spaku për këtë janë dëshmitarë. Të jeni sigur se nëse flasim për formën, ashtu është. Pajto, është fakt se në tavolinë nuk ishim liderët tjerë. Përfshirë këtu edhe kretarin e BD-së, Ali Ahmeti. Mirë po, të jeni sigur se nuk do arrijeshte kjo marveshje, nuk do të dilni këta konkluza për marveshje, për qështjet të cilët u morën vesh,
pa mos dhënë pëlqimin edhe kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim. Sepse për çdo pëlqim do të thonë bashkë e paus, dini jashtë, u merrni vesh dhe kështu ka rjedh komunikimi. Do të thonë gjatë asaj dite i komunikimi ka qenë intenziv edhe me kryetarin Ahmet. Berat. Ne të një këtë gjë, në momentu se kemi një situatë shumë më ndryshe, dhe nuk kemi një deblokim të kuvendit, mi po do kemi nga tje kemi një përketësim të situatës politike në Macedoni. Thënë nga kjo, nga anulimi i procesit të regjistrimit, mund kemi edhe përketësime të mardhëmje ndërretnike. Thënë vetë fotoja për me dhe Naseri fletë shumë gjarë, dhe më thënë për teket e opozitës Macedonase të regjistrot të anullot të regjistrimi. E para, e dyta të proklamosh, me muaj të tërë, në të gjitha mediat, në të gjitha konferencët në ndërkombëtare, se regjistrimi do të mbahet, të qosh pesh një diaspor, pra numri sot e kemi 170.243, deri më sot. 175.000. Po, edhe pastaj, me një vendim politik, më thënë nga një operacion statistikon, ne kalujem në një operacion liderësh, jo politik, por operacion liderësh, edhe ato operacion liderësh Macedonas, me një vendim, as të shkruar, më thënë dhe një vendime apo komunikim verbal, arrit në anullimin e registrimit. Dhe një me automatizëm... Për shtyrjen, më mjerë të themi, po se... Ndëtoj anullimin se kush garanton se nesër, registrimi... Njo nga dilema që... Pasi, edhe gjova shumë mirë edhe zë vendës drejtorin, tërë thorazi, përmendit, më thënë, vazhdimisht do ketë kundërshtime, mos pajtime. Qëfar nëse do krije i registrimin, nëse vëmëro bënd të thyrje, bënd të apele, dhe më thëmë për mos të regjistruar. Për qëfar ndodhë nëse shqiptarët tani do të kalojnë në anën e kundërtë? Hipotetikisht e them. Kush do garantoj diasporën shqiptarët dhe neve se regjistrimi që do të vazhdoj deri shtator, do të jetë i rarë, do të përfshinë të gjithë qytetarët dhe nuk do të ketë asni manipulim. Sepse këtë edhim se e them. E them se nga dje besimin në institucionet e shtetit në Maqedoni është në nivelin zero. Në nivelin zero, sepse të i vazhdimisht përklam është ngritish institucionet, të kthesh besimin e qytetarëve nda institucionet, mirë për kur një liqë ad hoc, një liqë më i rëndësishëm në këtë proces. Më thë një vetëm për Maqedoni, për do të thoja për gjithë Balkanin, është regjistrimi, qdo regjistrimi dhe ti e rëzonat liqë me një vendim, dhe ma nuk mund të qytetarët të kenë besim në institucionet e shtetit. Aq më tepër që atë ligj është luftuar politikisht në kuvend me muaj të tërë. Në konsenzus të gjërë është vërë të kuvend. Përfshirë diaspora edhe jo rezidentet, përfshirë në procesin e regjistrimit. Më thënë tani, ligji i ri kërkon ndryshime shumë. E dyta, kush do të garantoj sistemin, kush do të garantoj sistemin që deri tani ka funksionuar, se nuk do të ketë malverzimi, se ne kemi një praktik të në Maqedonitë, si du mos të sistemeve. Gjithku shtot, sistemi mirë, po sistemi kontrolohet nga dora e njëri ju. Kush janë ato njërës që po bojnë ndryshimet dhe plëcimet në këtë ligjë, kush në garanton se nuk mund kjetë ndë një? Sot kam pasur dy kontakte, një me regjistru dhe një instruktor në Tetov, rastëshirë, mirë po i njo. Thënë ato me automatizëm janë demotivuar dhe më thënë se do të largohemi, nuk do të vazhdojmë procesin e regjistrimis, derin shtator se nuk do jemi. E dyta, njëri po hoj si ka pranuar e maj, apo mesaj që të kthej laptopin, dhe sa tjetëri jo. Sa është kjo ligjore, sa është zyrtare që me një mesaj të kthej laptopin. Mesaj është një pranuar nga komisioni komunal, zgjedhon, ndërkot që ligji aktual duhet vazhdon të jetë në fuqi, dhe si pas ligjit ato duhet të ndjekin edhe trajnime. Po kjo është ende pa... pa u miratuar ligji, ndryshimet e ligjit në kuvend, zëti Selami, po ekzekutohet nga ana entit. Në praktik, po ekzekutohet. Po. Si do të veprojnë? Shife. Jo, është punën, kush jetë urdhëra? Urdhërat japin për mes mesajëve. Po jo, më kush qëndronë bas urdhërave, se urdhërat janë një ligjor. Jo ligjor. Të risa nuk ndryshojt ligje, urdhërat janë një ligjor. Unë sot dhash deklarat për një media tjetër, ku e thash që vendimi ose tentativa për të që thënë regjistrusve dhe instruktorëve rejonal për të këthi laptopët, për arsye se gjoja do shtyje shka regjistrimi, nuk mban dhe me liqë, të me thënë, ne jemi të obliguar të zbatojmë këtë liqë për dhe sa nuk si dhe një liqë tjetë. Po kush është e kje e purë? Nga drejtore.
Por e ka thënë. Ai keni në shkrimet e lidhura zoti Selami. Dëgjon. Apo vetëm për çështje të caktuara. Flasin për urdhër, për urdhër gojor, nuk nuk flasin për urdhër me shkrim. Që thotë ai urdhër me gojor nuk obligon, nëse njerëzit. Jo, obligon absolutisht, domethënë asnjë urdhër nuk mund të tipet as i shkruar as me gojë pa u marrë vesh në paraprakisht. Por në këso situata kur kemi domethënë zbatim të regjistrimit, jo gjithnjë pritet vendim, jo gjithnjë pritet letër, jo gjithnjë pritet vendim i nashkruar. Edhe me urna, me telefon, domethënë sillni këtë, bëni këtë, janë aktivitetet ngjeshura në terren, e kupton. Dhe kur u shpjegua kjo punë, po e pranoj, ta jam ngut, pranoj se e kam gabim dhe u kthye situata, domethënë nuk do merren laptopët, do të qëndrojnë tek regjistruesit dhe instruktorët rajonal, por deri sa nuk sillet në një vendim tjetër. Mirë po, sërish po them, njerës jemi, po sa u sollë vendimi, ose sa doli netër nga preskonferenca, se janë marrë vesh, do me thonë, që të shtyhet regjistrimi, gjithë shka u shtangë në punën e përdiqme. Dhe filluan pyetjet, shka do bëjmë, si do bëjmë, ku do vejmë, qka do ndodhë me procesi, qka do ndodhë me nesi, kemi njerës zgjedhën, është një armatë me njerës, 6.000 njerës të cilët janë për zgjedhën. Dhe tani... Apo vazhdojnë trajnimet, zoti Selami? Vetëm ma ishim në fund, do të thonë, sot e kam pas ditën e fundit, nesër vetëm... A kanë pasur sot trajnim? Po, edhe sot edhe dje, edhe ditëve në kalim, do të thonë, ka qenë një periud intenzive me punë të rem. Mirë po, sërish, po thëmë, kjo që tha, zëtë një, hajde Berati, do të thonë, hajde të ulemi edhe praktikisht të analizojmë qka fitojnë në po që se ndodhin këta ndryshime. Se gjithmonë, kur flasim në eufori, mund të dhe të gavoj. E para, do me thonë, sielim liqë për shtyrin e... Jo, Irmi, e para duhet qërë, pse duhet shtyrët regjistrimi? Se qka fitojnë pas të... Kjo, ajo është diçka tjetër, se ju kur merë një vendim, duhet keni një sqarim racional. Nuk mund të qërimi ishte situata me Covid-19 për të shtyrë regjistrimi, pëse Mickovski nuk donë. Nuk mbana, jo. Kjo është nuk qëndronë. Qështu është? Atëra jo qeveri, nuk është qeveri. Atëra jo nuk është qeveri. Tanë ne do bëjmë politike. Shifet, ju a mendoni se partia e Kristian Mickovski të dhe vetë, Kristian Mickovski ja ka shumë dretin se qenë kanë të vaksinume dhe të imunizumë popullatë, qenë kanë të vaksinume dhe të imunizumë... Jo, këtë unë dilemë nuk e kam. Po jo... Ato kanë halin e vetë, nuk e kanë halin e qytetarë. Pandemia është ashe virit. Ne bëmë zgjedhje. Si bëmë zgjedhje të aqlet? Si sillim ligje aqlet për të matur zgjedhje, kështu me radhë? Ne nuk është në pytje këtu imunizimi. Asë që është në pytje për të dëshmu këtë, për të theme edhe një gjë. Ato nuk ishin konsistent edhe në qëndimet e veta për gjatë gjithë kohës. Kërkuan fingerprint. Mande kërkuan bëjnë regjistrim total elektronik. Mande kërkuan komision shtetëror për regjistrim. E kështu me radhë, siku që kalon të kohë, vetëm bonin inventivitetet ndryshme, me qëllim që të frenohet. Kush në garanton që në shtator nuk vazhdojnë me të njëjtin avaz? Në dëgjë, tash u bëhë kërkesa, hajde, dhe thonë, ti meret letra, gjokeri prej dore, të thotë, oke, qëfar kërkon të shtyjet për shtator? Zëtë ilmi, qeveria të regon dopsi ndë një qësielje destruktive. Kur ju të regoni mirë kuptim dhe një sile destruktive, ju nuk e ndimoni situatën. Ju e nëzisni atë personin destruktiv që të vazhdoj dhe në të ardhmen, sepse e thot kjo politik po shpërblet, së mos të vazhdoj? Gjithësësi, shife, do me thonë, duke a marrë këtë letër prej dora ati, duke shty ligjin për regjistrim për shtator, që të ndjehet edhe aji, kërshmën të një alibi, gjoja se ja ndjehet, ato e pan se veç me kishin të pruar nga gjithanë. Dhe hajde, do bëjmë, do me thonë, regjistrimin shtator, por qka fitohet nga anë atjetër për gjithë këtë? Me thonë, fitohem s'pari regjistrim i cili nuk do jeti bojkotuar. Fitohem regjistrim i cili do jeti i pranuar nga të gjitha parit, që është shumë më rëndësi për proceset të tila, dhe fitohem deblokim të procesit të punës në parlamentit. Fitohem deblokim të proceset eurointegruset të cilët ligje duhet cilën në e tërinë e Republikës Maqenisë Zverjut drejt eurointegrimeve. Dhe thonë, gjithë këto janë deblokim të proceseve të cilët fitohet vetëm me një hap që lëshohet pe. Edhe, unë po themë, as kush nga qytetarët mos, edhe kjo është një
një fakt i njohur, i mirë njohur në opinion. Askush ju mendoni se nga qytetarët e beson se Kristian Mickovski ka shtyr për shtator, sepse nuk janë njerëzit vaksinuar dhe paska detën e Covidit. Po kush i bën analizat se shtator nuk do ketë Covid? Një. E dita, kush i bën analizat se nëse unë do imunizohem mbas 5 muajve nuk do më kapë Covidi sërish? Kush janë këto ekspertë në VMRO të përmendur të cilët bën këto analiza? Po dikush pati mirë kuptim për këto argumentet pa qëndrueshme. Dikush pati interes që ti pranoj këtë. Kompromiset politike nuk janë gjithmonë të lehta edhe të padhimshme. Unë mendoj se ky kompromis aq më tepër Bashkimit Demokratik për Integrim do i kushtoj. Sikur që i kanë kushtuar shumë kompromise në të kaluamën. Do të thënë Bashkimi Demokratik për Integrim i ka pagu çmimin e këtyre kompromise. Mirë, po na fat gjatë të treguar. Kjo do të jetë kulmi do të jetë. Sot sinamin këtë ligj. Kjo do të jetë kulmi. E ri, çfarë do të ngjelet? Çfarë do të ndryshojë? Thamë se shkojmë shtator me këtë ligj, me këtë ritëm të regjistrimit. Shumë mirë, pyetje shumë e rëndë. Domethënë, u kriju një famë se gjëja gjithçka u prish, u shkoj dënjoja zbraps, e kështu me radhë. Shifë, po them, nuk është ende e shëndruar në ligj, po sot që pash, më thonë, variantin e ligjit i cili shkoj në procedurë parlamentare dhe që ka kaluar procedurën qeveritare, ndryshimi ka të bëj vetëm me data. Data për regjistrimin e rezident. Nuk do bëhet nga 1 deri 21 prill, nëse kalon ligji gjithmonë them, se mund të keq kuptohet. Nuk do bëhet nga 1 deri 21 prill, por propozohet të bëhet nga 5 shtatori deri me 30 shtator, 25 ditë. Kjo e para. E dyta, nuk shtyhet, as nuk preket procesi i vetë regjistrimit të diasporës. Pra, ky proces i cili sot e 30 ditë po vazhdon, po rrjedh, është në rrjedhje sipër për regjistrimin e diasporës. Ky proces vetëm do të shtohen edhe 5 muaj tjerë. Do të thënë nuk ka nevojë të ngutet diaspora. Mund të regjistrohet deri me 30 shtator. Do të thënë aplikacioni do jetë në më falni, nëse motivet janë të pa arsye që i përmend vëmëre, atëherë duhet të ketë një arsye të vërtetë. Pse këta njerëz kërkojnë të ashtojnë regjistrimin? Keni bërë jo analizë. Nëse pse kanë nevojë? Çfarë ndryshon prej prilli deri në shtator? Çfarë do bëjnë intervenim në sistem? Do fshin, do shtojnë, çfarë shpresa shkan? Apo mendojnë se edhe në shtator mund ta... Nëse ju ra në sy, kryeministri e përmendi një term që mu më la për shtypje, do të verifikohen regjistruesit, kurse lideri opozitës ta do të identifikohen. Do të evidentohen. Do të evidentohen, do të ku e dihun. Kjo për mua është faqë një dilemë, sepse kush ne apo regjistrohemi, ku është dallimi mes kësaj dhe regjistrimit të këtij selam? Nëse ju arrini të vetë regjistroheni, nëse sistemi ju pranon, do thotë dhënat janë korrekte. Atëherë ju nëse s'keni dhëna korrekte, nuk mund të regjistroheni. Pse ka nevojë të verifikohet? Pse duhet të thuhet ajo? Verifikim dhe... O, shqiptar, pranoni një fakt se mos pritni... Po, pyesim që mos të ketë dilema në opinion, zotë i selami. Nuk ka as pak problem. Po ju drejtohem dhe me thonë shqiptarëve, mos pritni në një proces ku gjasat janë të mëdhaja për herë të parë, janë kriju aso kushte, aso presioni bëhet që të dalin numri atë sa jemi, atë të dalin, mos pritni të me atë letësi partit politike, politikanë maqeronës këtë fakta pranajnë, të është si që themë ndryshe. A në garantoni, zotë i selami, që numrimi në shkup do të bëhet ashtu si shduhet? Dhe me thonë, mos pritni, dikush do të delë, do thot evidentim. Dikush do të delë, do thot vetëm futja në list atje, kujdi qëfar. Qëfar thot ligji? Dhe qëfar thot sistemi të cilin e kemi ndërtu bashkëpunim me Bashkimin Evropian dhe me Eurostat? Aplikacioni i cili është ndërtuar, serveri i cili është përpunuar, është në basë të ligjit. Ligjit thot bëha regjistrime të dy grupeve të popullsisë. Grupi rezident dhe ai jo rezident. Regjistrohen. Të gjithë ditën thuj, mos pas punë, evidentoj. Gjithë ditën thuj, ne vetëm bajmë shënime këto, bajmë proces verbale të ndryshme, shkruajmë vjersha, kanga, ndryshme. Regjistrohet, sistemi i regjistron. Shqiptarët duhet, bile do kisha thonë, mu
ta intensifikojnë edhe më fuqishëm regjistrimin edhe jashtë edhe mrenda. A garantoni zoti Selami ju? Jo vetëm unë. Po, jo vetëm unë, po si institucion sistem, po flas, a ka mundësi? A ka mundësi na garantoni se të drejtën ekskluzive të kanë bënë njerëzit edhe kanë vetëm institucionet kompetente. Është sistem, dhe atë sistem e ka bënë njerëzit. Dhe në atë sistem mund të futet. Mirë, po kush është e mira këto? Se atë sistem kur e kanë bërë edhe shqiptar. Shqiptar të cilët punojnë në Enti Shtetëror për Statistikë. Dhe ndërmarrje e cila, do me thënë, bashkëpunim me këta shqiptare ka kriju këtë server, këtë sistem, këtë aplikacion. Dhe ne, në Enti Shtetëror për Statistikë, kemi njerëz të cilët punojnë në mendbajtjen e këti sistem. Dhe ky sistem, gjithmonë, jep alarm për gjurë nëse dikush ndërhyn nga jashtë, ose dikush ka tentuar të bëjë diçka. Shqyqi që është kështu, po se po të ishte me laps, me në mënirë arhaike të bëtë regjistrimi, me laps edhe me stilograf, është vërtet të rëndë për ta, edhe unë tash ja di kolegve të mi, që kanë qenë aty në Enti Shtetëror për Statistikë. Nuk mund të përcjellësh ti e këtu, sot ai Pekçev, Dellçev, atje, Strumic, ku e di çka bën ai me letrat. I ka bën gjithë Romat, për shembull, i ka bën Maqedon, ose gjithë Maqedonit i ka bën Shqiptar, gjithë Shqiptarit i ka bën kështu. Janë mundësi për manipulime. Po shqiqi që eci me kohën, aplikacionet nuk e ndihmojnë, do me thënë, punën praktike, dhe gjërat të tila nuk mund të ndodhen. Gabimet të tila, prekjet të tila, në sistem nuk mund të ndodhen. Edhe nëse ndodhen, përgjësit janë të mdoja. Desha vetëm një sqarim, kure përmena fushatën e egrë që zbatoj vëmëroja, në mënyrë kështu të lirshme, pa kur farë oponente prej qeverisë, ata përdorën dy argumente. Argumenti i parë ishte Covid dhe argumenti i dytë ishte se Ali Ahmeti dhe Zoran Zev kanë bërë mërveshje fshet për, do të thotë, rezultati i regjistrimit është paracaktuar dhe kjo është vetëm një fasadë. Dhe ju, kur i paranoni të shtyni regjistrimin, faktikisht ju e, jo, njerëzit që marrin vendime edhe që do duhet të votojnë ato ndryshime, faktikisht e pranojnë këtë argument para opinionit Maqedonë, se vërtet diçka pas ka pasur mes Zotit Zajo dhe Zotit Ahmeti. Unë e di se ju do thoni, po njerëzit nuk ju besojnë atyre, ama njerëzit ju besojnë këtyre njerëzit, se do thonë, shiko, Mickovski kishte të drejtë, shiko së të si u tërhoqëm, se njerëzit tërhiqën. Hajde, do me thonë, e tha e këtë, kape nga nga tjetër, me sa mendë, takohet Mickovski, edhe dhe në presë konferent, gjoja se asgjo s'ka ndodhë një vjetë para prakisht, nuk thot asgjo se ka marveshë, si ullet Kristian Mickovski me Nizaev, i cili pas ka bo marveshë me Ali Ahmetin për përqindje. Si ullet bisedoj. Dhe dhe në presë konferent, u morën vështë... A, pikrish se a i ullet aty që të pengoj marveshën? Cilën marveshë? Ja, marveshën e pretenduar. Të Maqedonasit... Tani do vijë dhe do bëtë pjesë e marveshë. Sigurisht do të apengoj, do të pengoj që Shqiptarë mos dalin, mos të frytë numri Shqiptarëve. Këtu kemi liqë i cili duhet zbatu. Unë flesh për opinionin, mendimin publik të njerëzit. Nuk është me rëndësi si është e vërteta, me rëndësi është qëfar opinionin kryot. Se kjo opinion nesër do kryoj edhe atmosferën se si do votoj njërzit. Nëse kjo qeveri është, mendon të akthej vëmëron në pushtet, le të akthej nuk është problem, po jo duke në dëmtuar neve. Dhe vetëm edhe një moment. Unë mendoj se BDI-a mund të bëj një levizje të zgjuar. Nëse ata kanë dyshime, atëherë pse ne mos shprehim dyshimet tona. Hajde, prej shtatorit le të përfshim monitorimin e faktorit ndërkombëtar. Aerostati në mënyrë të forcuar të përfshihet në monitorimin e regjistrimit. Mirë, tha në mënyrë të forcuar, se aerostati këtu është. Po, ama në mënyrë të forcuar. Të baje monitorimin, kontrolin e procesit. Nga fillimi, ja që duesh ka të shtyhet në shtator, oke, do të shtyhet, letë vje dhe aerostati, letë në ndimojë, se ne nuk kemi ma besim, se nesër Mickovskit nuk do t'i kujtoj dhe thot, jo në shtator, po ma mirë do t'jetë në vitineri. Jo vitineri, po... Une, mendoj se e shohim këtë çështje, e shohim në shumë në mënyrë naive, nuk është naive. E dini pse nuk është naive. Njëherë një diplomat i huaj më pyet, thotë, kishim një takim në shoqatë në gazetarëve dhe pas e thotë, më falë, desha të pyes jashtë këti muhabeti që e bënë, thotë, spekulohet këtu në Maqedoni, thotë, thullë shqiptarët janë 15, 20, 25, 30%. Si pas te e tha, më pyet mu, thotë, ti qëfar më ndonë, se janë shqiptarët?
Unë i thë, fare nuk është më rëndësi sa janë shqiptarë. Edhe ajo u çudit, po si s'qen ka e rëndësishme. Thash me rëndësi, e rëndësishme është, a janë 51% Maqedonë. Kjo është probleme. Dhe të shti ato nëse e kanë këtë siklet, në këtë siklet nuk mund t'u ajeqim. Mirë, a, i dhe garanton dhe reagimi i diplomatit mu më dha të besoj sa atë e di që vërtet problemi është aty. Nëse kur flasim për proceset integruse, edhe plus një faktori ndërkombëtar nuk e mbështet këtë marrëveshje. Për shembull pala bullgare që tregoi grafën etnike këtu gjithherë kur janë marr vendime të këtij lloji. Delegacioni i Bashkimit Evropian, ambasada amerikane të nesërmë, nëse të njëjtën ditë kanë dalë me mbështetje kësaj radhe jo. Nuk kemi ne tagër si shqiptar të marrim pjesë në aksione politike që shkojnë kundër interesave të partnerëve strategjik. Ne nuk guxojmë fjalën e Palmerit ta çojmë poshtë. Nuk guxojmë. Nëse vërtet jemi ato që deklarojmë se mbrojmë interesat e shqiptarëve. Se këtu dikush është i shqetësuar me faktorizimin e shqiptarëve. Shqiptarët në këtë apo mënyrë tjetër do faktorizohen. Ky proces nuk do të ndalet. Po të mos bëhemi ne, mos marrimi ne pjesë në prolongimin e këtij procesi. Po të jemi ata që nxisin procesin. Edhe ka edhe diçka tjetër. Unë jam i bindur që do bisedojmë prapë do të flasim. Nuk e dija do kaloj ligji. Ja të themi që do kaloj. Unë jam i bindur që javën tjetër pala Maqedone do të rihiqet prej bisedimeve me Bullgarinë. Ndoshta jo formalisht, po do të thotë ne kemi obligime tjera, ne kemi Covid, ne kemi krizë, njerëzit për na vdesin, si jemi të interesuar. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që Maqedonia të mos nisë negociatat për anëtarësim. A kjo e çon Maqedoninë, e vën Maqedoninë në një binar që e çon në prerin e Vučićit. Dhe andej e çon edhe dihet në. Ju e dini se sot ministre e mbrojtjes ka prit ministrin e mbrojtjes të Kinës, çalu ministri i Kinës. Ne jemi antar i NATO-s. Çfarë kërkon ministri i Kinës? Pse në mënyrë diplomatike të mos jetot? Por ne s'kemi çka flasim. Ne jemi antar i NATO-s, marrim pajisje ushtarake prej atyre, çfarë do flasim? Ka mënyra se si ju mund t'i shmangni këto në mënyrë korrekte, pa mos fyer rastën. Pse kanë nevojë këto të pranojnë ministrin e Kinës? Çfarë mesazhi do të ndjen? Friksojnë dikën, me kë do të friksojnë? Jo, kjo është kështu. Kjo është kështu. Kjo është kështu. Flitet tani Covidi solli edhe një aspekt të tri, mos futemi tash në analiza tjera. Ministri i mbrojtjes s'ka lidhje me vaksinat, po të kishar ministri i shëndetësis, do ta gëlltisim disi. Po ministri i mbrojtjes, i një superfuqie. Ke parasysh se flasim për shtetë komunist. Argument plus. Po, i cili po depërton gjithë temat te për edhe në bashkimin Europian. Sot, interesi kryesor është vaksina. Janë çështje tjera, të cilët unë sa di Bashkimi Evropian as vaksinën ruse, as vaksinën kineze nuk e ka aplikuar. Do të kapi temën të cilën hape. Gjithnjë në palën maqedonase ekziston mundësia për rritje të politikës e cila proklamohet në fillim kur vjen në pushtet, e mandej, domethënë bën një kthes të hatashme për interesa kriminale, jo tjetër. Po, okay, do të thonë kështu ndodhe me VMRO, do po manen, mund të ndodh, nuk na garanton askush edhe me LSDM, edhe pse nuk ka sot thush isharete. Shenja të cilët mund të konstatosh se që do ketë një shkarje nga rruga që. Don dy shembuj? Fjalam pak edhe Beratit. Vetëm një fjalë. False e rahat në dhjetë. Përfaqësuesi ushtarak i Maqedonisë në NATO u refuzua sepse ishte i papërshtatshëm. Një karton i verdhë e kthyn prapë. Ambasadori i propozuar në Shtetet e Bashkuara mor karton të kuq. Çfarë mesazhesh tjera ju kërkonin? Për shkarje. Ju mendoni se amerikanët nuk e din kush është Lyubomir Shvetchkovski? Pa ishte ai ministri që gjatë mandatit të tij derisa ishte ministri i punëve të mbreshme ndodhi atentat. Nëser, ti kthehemi temës tonë, sepse... Po kjo temë është lidhur edhe me... Sigurisht që po. është lidhur... Berat. Registrimi është lidhur shumë me politike. Dhe... Gjeostrategi dhe nuk mund të... Këtu është keqe. Mirë po problemi se gjithëherë nesime nga i parimi tek ne
ka shumë dileme dhe prej dje ka shumë skepticizëm, edhe tek gjithë qytetarët. Unë kam kontakte edhe shumë me diasporën, i inkurajoj ato, unë nuk mund të inkurajoj atë sa i inkurajojnë gjitha figurat. Mirë po gjitha i vru liderve shqiptari, figurave më të njohura, thonë për botën tjetër është hipotetike, një Lorik Cana të qohet dhe të bëjë thyrje shqiptarëve të regjistrojnë, ti thosh mesi... I bani Albin Kurti, i bani Albin Kurti, kryeministri Rama... Unë e mendoj se një arsye edhe vëmëros që Mickosi që ka të kërkuar dhe shtyrje... Nuk është vetëm e Mickosi, të është e përbashkë. E përbashkë, mirë po iniciativa është... Duhet, jemi shumë të kujdesim se kur flasim kështu, edhe mund të përhapim edhe defetizm. Jo, në dhejo defetizm. Asë gjë nuk ka të keqe, dolje di Rama... Jo, jo, nuk flenë që ka të keqe. Janë, dëgjo, dolje Albin Kurti që që toli, dolje Lorik Cana dhe dolje një sër personalitetesh, shoqërore, nga artin, nga shkenca, nga politika, e kështë në rratë, unë e kishe në kuptim... Dhe ajo thirje e ndë vazhdojnë. Pse bëjmë defetizm? E kishe kuptimin, jo, jo, defetizm, unë e thash, të bëjmë thirje gjitha ato lider, të bëjmë thirje gjitha ato lider, gjitha ato figura shumë me vend, edhe shumë mi. Mirë po, gjitha ato thirje, ato vazhdojnë të thirje, por bjen në ujë me një vendim politik. Jo, ka një faramulli dhe një zbeje, ndoshta thirjet e tire kanë friksuar dy lideret Macedonës, që kanë ardhur deri tek tryza e bisedimeve dhe shtyrja e procesit e regjistrimit. Se dolema, po, kjo është, thonë frika nga shifra. Se të regjistrohen 10%. Do ndryshohet, nëse dalin shifrat, do ndryshohet koncepti shtetit. Nëse Macedonasit nuk janë 51%, këtër modet do... Politik tjetër në Balkan. Do mbyllim sit para vërtetës? Jo. Do mbyllim sit, unë i vjenje do nuk egziston, pa në faktës që egziston. Ne jemi thtarë vërtetës. Sa dush mbyllë sit, sa dush ty e procesit, jo 5 muaj, edhe 5 vjetë. Selam. Shifrat do dalin. Shifrat do dalin. Ideja është që të shtyrët. Se, disi është puna, kjo është sikur ajo e velprës, pret se do të ndodhë diqka. Po, vërtet nuk dije se qëfar relacion është mund të kryon. Nëse shtyhet 6 muaj, do shtyhet 1 vjetë, edhe 2 vjetë. Ma që do nija, po... 30 vjetë kemi duru, 20 vjetë kemi duru, po do duru edhe 5 muaj, po edhe 5 vjetë... Ka edhe diqka tjetër. Po do dalim atë që e. Ka edhe diqka tjetër. Nuk do të... Macedonia... Nuk besoj se shtetet antare, ku do të marim vendimin që të nisin negociatat me Macedonin, nuk është një rekord i mirë një shtet i cili nuk është një gjendje regjistrim të organizoj. E di kush nuk mund të organizoj regjistrim, është Libani. Unë dje e përmena, thash, Mickosi dhe Zaevi, po e libanizojnë Macedonin, ata di kush e mori gabim. Po edhe, e dini pse Libani nuk mund të bëjë regjistrimin përshka këtë atyre dalimeve mes muslimanve dhe të krishterëve. Ne, në drejtim, këta duan të... Unë sa e njohë politikën Macedoni. Politikën e shtetit të kapur Macedon, unë jam i bindur që këto janë gjendje edhe në konfliktës e situata. Këto nuk do të pranoj në asë një mënyrë që e vërtetat të dali në si përfaqe. Kjo strukturë politike... Nëse ndodhë ndryshime, dëshojmë, kjo strukturë, Zaev, Mickosi, të kapur nga shteti i kapur. Ne... Do pranojnë, nëse, do pranojnë. Do të shojnë. Do pranojnë. Desha edhe një diçka të pysë, nëse eventualisht nuk arrim, të miratojmë një ndryshim, apo një liqëtëri me ndryshime dhe plotësime, atëherë, zëti selamit të entën, që do bëni? Sepse... Do njësë, apo? Do filloni... Ligi është në fuqi, ligi aktual është në fuqi. Dhe kjo është pyta kryesore... Kjo të regoj urtë. A do dalin regjistrusit në teren, zëtë? Ne do i djerë për regjistrusit në teren, do bëjmë punën tonë, po tani, edhe si është, është kryu një kaos aqë i badhë, dhe në atë kaos, tani ti du është futërsh edhe bëjsh, me thënë, shtresh sofrë. Sofra nuk mund shtrohet atë shkollaj, ne do mundohemi, se kemi njerës të cilët janë dilema t'i kthena, pa mos t'i kthen laptopët. Sot njerës të kanë qenë në trajnime, sa kanë marrë vesh për ati në trajnime, se ma shumë është bo mua beti se qka do ndodhë, tek nuk ndodhë. Dhe me thënë, është kriju kaosi. Besoni se... Në aspekt procedural me aqë sa e të gjova, onë zotin Gjaferin Braumaj, nuk është që e la mundësin... që edhe po të kjetë vullnet, po, aty ka procedurat e cilët ndoshta deri me 4, 5, apo deri me
krahë kësaj. Ka fillimi ditët e para. Koston financiare. Ne nuk kemi për atë, ne jemi gjithë regjistrimit në badet dhe në bas 5 mujve. Për ne smërzitim si shqiptare dhe në bas 2 vjetë, për ka koston financiare dheri tani. Në kush do të përgjithsim për ato shpenzime, indikacionet financiare që ato paguen nga taksat tona, nga gjithë shqiptarve dhe të Maqedonasve, gjithë etnitetve. Në kush do të mbaj përgjithsi për këtë kosto financiare dheri sot. Po jo edhe nëse fillon 4-5 ditë në prill dhe pastaj ndalet dhe vazhdon në shtator. Edhe deri sot ka kosto financiare. Është interesante se kryeministri që është tani në pushtet, edhe në pushtet ndër tjerës, duke sulmu Ali Akmetin, Bashkimin Demokratik për Integrim, Nikola Gruevskin, për mu këtë që e bëni ai dje vetë. Mirë po, sërish po them, janë faktet të cilat po na ndodhen, dhe ne si jenë të shëtërë për statistika, du t'i respektojmë. Kur theri du t'i respektojmë, nëse nësë cilin liqë tjetër, ne du t'a respektojmë atë liqë. Mirë po, mund të futeni në pozitën tonë, pozitën time, sidomos, dhe të tjenin kjo parashtot një pyte së kërë që parashtot e Zoja Merit. Thot, qka do boni? Ka një në anë, ti du të zbatojsh, ne do futeni në proces, po sa do ketë aji proces, du të kesh edhe registrus motivo, edhe registrus i cili është i bindur në punëneve që bënë. Jo registrus i cili i rinë zilja të mbikok në momentin dhe pretë vetëm kur do bjetë. Në thënë, ti mund të fillësh registrimin, ditën e tretë apo të katër apo pesë kur do vjenë në seancë plenare, do si do të liqetën dhe ndërpritë gjithë shka. Janë qështje shumë jo serioze që bëhen, do me thënë, mirë po me gjitha të, nëse si dhe të liqë, u ka fillu edhe plus zotin të cilët ligji në ligjë sa ma shpet që dim në qëfar jemi. O silë në ligjin, o mos e silë në ligjin. Nëse veç ma ka vëndet politik, bëheni këtë punë ma shpet. Se na keni lanë, me thonë, as para, as mra pa teci. Sa i përmendet anët pozitive të këti vendimi politik që pretendohet të bëhet edhe një akt ligjor, le të themi, për mes një ligji të ri, po anët negative, dëshprimi i gjitha tyre vullnetarve, sidomos i mërgatës, mbas gjitha tyre apeleve që i përmendi dhe Berati, si do të sensibilizoni sërish diasporën për të regjistruar, sepse këto vendime sa mund të sillin edhe atë dozën e dyshimit, përveç dëshprimit, dyshimit e kështu më radhë. Zdi qatë Mërgata jonë është zemre ma vitale. A keni ndo një reagim prej mërgatës, a ka prej aktivistëve, a keni kontaktuar? Ka pasur, po është habitshme, qudishme se sa të kuptushëm janë. Bile, kjo që pëndodhë tani këtu, ju e motiv edhe më te për që të vazhdojnë. Me thënë, ne edhe unë ka mendur se do të demotivohen e kështu me rafë. Ju e për motiv edhe më te për që të vazhdojnë me punën. Dhe tani, kjo kohë që kështë segment kohor për me 5 muaj shtesë, qoftë se gjithmonë klasë nëse sillet liqë, neve në e për mundësi që të vizitojmë edhe si, se shpresojmë spaku vaksinimi, imunizimi do bëjt vetën, do hapen kufit që t'i vizitojmë. Edhe në Australia dhe në Kanada që të shkojmë të flasim me ta në sysi, që t'i motivojmë edhe më te, për që pjesa mbetëse, që ka mbetë, do me thanë, deri në diaspora, në testari fundit i diasporës sëmë, të registrohet. Kemi 5 muaj. Tani, me avash me një aktivitet rutinor, po bëj një plan, po përpiloj një plan të cilin do e propozoj. Edhe tek institucionet, edhe në parti, edhe në partijat tjera, dhe me thënë opozit, letë shkojnë, letë i vizitojnë bashkëqytetarët tanë, letë i spjegojnë për rëndësine e regjistrimit, letë i spjegojnë për ndryshimet ligjore, ajo nuk i tangon as pak diasporën, po flasë për procesin e vetë regjistrimit. Ata, si ku që vetë regjistrohen tani, do vazhdojnë edhe më të tje. E vetëmi e gjë, sërish po them, e vetëmi e gjë është shtyrja e regjistrimit të rezidentëve për 5 muaj në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kjo është vetëm ndryshimi që ndodhë. Dhe hapsira që jepet, në base është hapsirë shtesë që të mund të regjistrohen të gjithë familjet, edhe kur do vinë këtu, le të regjistrohen edhe këtu kur do vinë, dhe me thonë, gjatë muaj që shtator, është ko pushimesh, mendoj që shorë korik, është ko pushimesh kur do vinë ata. A ka të drejt kur do jenë këtu ato të regjistrohen? Po. Zise këtu nuk do të ketë proces regjistrimi,
Në largate, që të vinë në fushi. Po që se janë nga 5 shtatore? Jo, e kam shtatore, si zakonisht ato vinë korik, korik. Mënyrat e regjistrimit do jenë të njëjta. Do të thonë nuk ndryshohet asgjë. Metodologjia nuk preket. As metodologjia, as mënyra e regjistrimit në ligj. Do të thonë, tani diaspora regjistrohet tre mënyra. E para është me vetë regjistrim, e dyta të vi këtu fizikisht dhe të regjistrohet, dhe e treta të jap dhënat dikujt të afër këtu, dhe në kohën kur do jetë regjistrimi këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut, që më kupton nga 5 deri në 30 shtator gjithmonë nëse sillet ligji, do bëhet regjistrimi i diasporës sërish këtu. Do të thonë, janë këto dhënë. Po, nëse i japin, do të thonë, duhet numrin e anëve për gjithë të tjera mbas pjesësorit. Dhe, do të thonë, e gjithë kjo krijon mundësi që të bëjmë një regjistrim sa më tepër, sa më gjithë përfshirës, se edhe regjistrimi si proces është si anketimi, ka minusin dhe plusin e vetë për gabime. Dhe sa më tepër jep hapësirë për regjistrim, atë mundësit janë më ullën mundësit për bërë gabime. Ose se sa më gjithë përfshirës, atë më i saktë është regjistrimi. Dhe tani, nëse nuk do kemi përfshirje të lartë në këtë regjistrim, unë nuk e di kur do kemi përfshirje më të madhe se... Përfshirje nuk dishim se motivimi që përmendi së tri selonve, dhe më thonë do të vizita, takime gjitha. Për mërgatën shqiptare nuk është problem motivimi se dy deklarata të kampit Macedonas të i dëgjojnë dhe u kry punë. Dhe më thonë, kemi patur raste deklaratat e Latasit dhe Pasjevit, thënë akomë më shumë që në mërgatën shqiptare të regjistrohet dhe të përfshirët në procesin e regjistrimit. Po, po, definitivisht janë edhe sa të mirë janë. Vetë për besë, besoni më paraqiten, a mund të unë të paraqiten për fundatarë? Si nuk mund e shmarë, si nuk mund e veç merë, edhe punë, natë e ditë kanë bërë punë. Sot kisha rasin, një prej antarëve, bilit e përmend e më Leoni, është Kasam Selimi, i cili është fut në operacion të hundës, dhe para se të futet në operacion, thira sërish në banë apel, registroni, dhe thonë, janë punë që e bëjnë me zemër, janë punë dhe të motivun maksimalisht. Dhe kjo pun do vazhdoj edhe më të tje. Do gjenë mënyrën se si do afrojme me ta, që aspegojmë se kjo ndryshim nuk ka të bëj aspak me dëmtimin e tyre. Kjo ma shumë për të arsjetuar para mërgatës dhe për të akthyër gjithat mund e mëzgji, duhet të, më thonë, vetë partit politike shqiptare të angazhohen. Sa se ju jeni në një proces statistikor, mi për duhet mërgatës që të akthej, ka në shumë probleme dhe ato kur vinë këtu. Duko njëse nga qështjet e dokumenteve, nga qështjet e pritjeve, sëse dhe gjësht një shqiptar që rinë në Gjermania po vendet qjera, për një pasaport në ambasad duhet presi 6 muar. Këto janë ato proceset që duhet përshpejtohen. Dhe kjo, kje angazhimi mërgatës duhet i vend në pa, në dhe në levizje partit politike në gjitha aspekt. Fidimisht të bashkohen për këso projekte. Fidimisht të bashkohen për këso projekte transishme, se besoni shumë indjekin sot në kohë të elektronikës, informatikës, ndjekën gjithandej, nuk e keni ideje se ende pa dalë në deklarat Zajevi, doli veç Kristian Mickovski, ende pa dalë në deklarat Zajevi, umësova nga vëndetarët që unë kësha punë, umësova nga vëndetarët qëfar pëndodhë, atje shifit qëfar deklaratë drejtër, e shofë qëfar pëndodhë, ke përësish, në thonë, ata ndjekën Krishka, kjo ndështë është arsye që të demotivojnë apo të bije entuziasmi njëzve për të e kanë gabu mënyrë. Për kundra zi, dhe me thonë, diaspora është më tepër e motivuar dhe aqë më tepër dhe më fuqishëm dhe vazhdoj. Mund të ndodhë ditve në vijim, dhe me thonë, ditre ditet e arshme, për deri sa kjo punë. Kanë kotësh. Dhe me thonë, të bije numri, mirë po jam i binur se numri... Të bije numri, në bazë gjithë saj halakame politike, dhe të thojë? Po. Po, sa këtu... Në falim, miritëm, betet vetëm, me gjithat, ku është garanca se vërtet në shtator nuk dhe të shtyrët, dhe në shtator do në batë, gjithim. Qëfar ndodhë nëse Mickovski prap delë, thot, jo, prap korona, shumë numri ma, shumë, vakcina nuk kam jeftu shumë. Nëse, shife, ka disa kufi, nëse nuk bëjnë, nëse nuk dunë regjistrim në shtator, nuk do ketë ma regjistrim e qëdënje. Nuk do kjetë të regjistrim. Atërë edhe ne do shonë logaritë tona, si do i bëjë. Mos mbajsh regjistrim pas 20 viteve, dhe të bëjsh gjithë shka, të prishish njajti, dhe thonë, ne... Du të kesh sekletë ma.
dush, mos e kletë ruaj për vetë. Nuk ka mundësi, do të thonë, o do bëhet vitin 2021 regjistrimi, o nuk do ketë më regjistrim atje. Çfarë nëse ligji kalon po pa aminin e opozitës shqiptare? Shifë, numrat në parlament i kanë. Numrat, nuk flasim për numrat, është po flasim për konsenzusin tek pala shqiptare në përgjithësi. Unë po flas në aspektin praktik demokratik. Gishtat, me vëmëro lësët dhe më BDI, PDSH, BESA, i kanë. Mirë po, a është mirë, a nuk është mirë. Pra në e u shansë. Si do silët opozita shqiptare në parlament, ose si do silët në trupat punos, në komisionin gjegjes për eurointegrime e këshu me radhë, nuk mund të periodikoj se si do silën ata. Ata paralemruan fakso se mund të ketë ndo një efekt negativ për shambull në vazhdimësi të registrimi diasporës që të demotivohet në një farë mënyre me prononcimet, me politikat ditore, me populizma, me... Shife, nuk do kisha dasht të mendoj se një lëdiq i cili do futet në parlament nuk do marë epilogën shpejt, sepse nëse nuk merë epilogën shpejt, dhe kjo punë zgjatët, stërës gjatët, mendoj se opozita do të ketë edhe këtë aspekt parasysh, opozita shqiptare, dhe kjo proces, nëse nuk merë epilogën shpejt, ndodhë stërës gjatëja deri në fund, shemë 20-21 prill, atër definitivisht do kemi një kaos, dhe atëherë do me thënë në humbim kartën e si shqiptarë du t'jemi shumë kujdeshëm. Unë parës tash, nuk në nevojitet një regjistrim i cili është i bojkotuar, i cili do ishte me shumë qalime, me shumë mos pranime, e shumë e radhë. Ma mirë 5 muaj pas, por me kujdeshëm. Nuk do të tërë e farma e pala Macedone që elshon fushbetejen. Në referendum nuk dollen. Ka raste shumë shpesh e kanë bërë, le ta bëjnë, punë madhe. Pse du t'i lutë dikush që të marrin pjesë në stronë? Se, shiko, pjesë marrin është edhe përgjithsi. Ato të regojnë edhe raportin të shtetit që kanë. Nëse nuk duan të ndimojnë shtetin që kanë, është drejt e tyre, mos e pëmë, mos e ndimojnë. Tani të këthejem në histori pse, se kam arsye pse e them. Pse nuk kanë argumente, se kam probleme... Në 1991, shqiptarët e bojkotua regjistrimi. Kishte kushte elementare? Jo, kishte kushte, por... Nisur nga kjo, dhe me thënë nga kjo bojkot, shqiptarët, edhe PPD, atëheshme edhe PPDSH, apo si ishte PDP-ja, Partia për Prosperitet Demokratike, edhe Partia Demokratike Populore, e bojkotuan regjistrimin. Gjitha komunat shqiptare ku jetonin nuk marën pjesën, nuk ishin pjesë e regjistrimin. Qëka ndodhi? Në vitin 1994, sërish për sëritet regjistrimi, duke janë ullu të dhënat nga regjistrimi në thënjishës. Dhe dhe pse u bëjtë këtu. Edhe tani më zvim, situatën me këso kushte, kur kemi mundësi të mirë në djerim numër, mas 2-3 vjetërsh, kryem sërishën e një regjistrimi. Kemi faktor destruktiv. Vëmëroja është një struktur kriminale, e cila qeveria ka obligim jo t'ja pëhapsir të rikëthej në skena politike. Po duhet bëjtë shmonë që ajo strukturë kriminale të merë dënimin për krimin që ka ushtru në 10 vjetët e fundet. Ato njerës jo të shpresojnë se do të dalin prej burgi, po ato do të plakën atje në për ato burgi, se e meritojnë. Se kam bërë krime... Nuk është bashkimin demokratik për integrim, aji i cili i determinon lojtarët politik të kampi politik. Jo. Ato që kam bërë krime, ato se janë politikanë, të janë kriminel. Ato duhet shkojnë burgë. Ska aty politikë. Gjithçka në rregull. Ai që ka një padi, një akuzë, një vendim gjykate, se ka bërë do i faj, në burg du të shkoj, del të meret me politikë si Mjallkovi edhe ato tjerë. Ato e kanë baru, dhe BDI-ja do të bëjë gabimin historik nëse i rehabiliton këtë njërës. Nuk flitit për rehabilitim, në ta me... Po du të shojim. Bas zgjedeve dalin nomrat të cilët e determinen edhe formimin edhe qeverisë edhe politika në ato tjerë. Sërish për them, nuk ka mundësi që një parti shqiptare të i determinoj politika edhe figurat politika në... Kjo është gabimi më e madhë se ne në të shmojmë vetë vetën. Ne asë njëherë nuk e kemi vënë para këtit krymë partit Macedonë. Urnoni bëjën e vetë. Musë ne së marim përgjithsi, urnoni bëjën e vetë. Ta shojma do të kenë guzimin që të marim këtë
këta përgjegjësi. Urdhnoni bëheni vetë. Ja, zotë, jo, jo me ta, kushtin, presin edhe kësaj radhe deri në ato. Ne ti lusim ato me kushtin që ato të luajnë me nervat tona, të luajnë me opinionin publik. Jo. Nëse mendojnë se kjo është mënyra se si duhet të mbrojnë interesat e tyre, është legjitime, le ta provojnë. Në rregull. Le ta provojnë. I dham shansin. Dashët inkluzivitet, dashët të përfshini gjithë partitë politike më të mëdha edhe shqiptare dhe edhe Maqedonase? Po, ja ku i keni. Dashët besueshmëri? Po, ja ku i keni. Dhe gjithçka urdhëroni. Shtator do mbajnë regjistrimin? Po. Nëse nuk mbajnë shtator, nuk ka marrë regjistrim. Ama deri në shtator, Mjallkovi edhe Kamçevi do dalin jashtë, do flasin prapë. Tash nëse dalin jashtë, atëherë diçka nuk është do ndrohen vendet në tikon. Diskutojmë për shtetin e cila maton Maqedonia maton të jetë antare e Kosovës. Nuk maton, ky është problemi. Maqedonia nuk don të jetë shtet antar i Bashkimit të Evropës. Po nuk dashin. Sepse kanë po nëse shkojmë me këtë tik, do dashin të jetë antare e NATO-s po bë. Po si duket NATO hyni këtu ne, jo që ne hyjmë në NATO. NATO erdhi këtu. Si duket e vetmi opcion që ne të bëhemi antar i Bashkimit Evropian, Bashkimi Evropian vi këtu, jo ne të shkojmë në Bashkimin Evropian. Dhe ka arsye se pse nuk duan këto. Është shtet i kapur, është shtet fallco. Mbështetet mbi metoda qeverisjes komuniste, totalitare. Këto qeverisin me krim, me dhun, me korrupsion. Kjo nuk mund zgjate. Nëse mendojnë se kështë mund ta qojnë, ne nuk duhet që ndimojmë. Këte unë kërkojnë nga Bashkimi Demokratik. Tërhi që le vetë le ta bëjnë. Mos mbajt ti përgjithësit. Pse duhet mbajt ti përgjithësit? Shife, ose edhe vet janë të pregur. Jo që nuk di të levis Bashkimi Demokratik për integrim. Ka të regu edhe shumë proceset transishme se ka ditë të levis dhe një levizje të tilë do e bëj në qofë se nuk mbajt regjistrimin në shtator. Kjo është ideja. Po e thotë publikisht Zoti Selami, do të shohim që. Zoti Selami, deri në fund të shtatorit, kur pritet të përfundoj regjistrimi në përgjithësi, sa pritet të arrijë numri i diasporës përgjithësi të regjistruar? Shife, nuk mund të, ne nuk kemi numra të sakt. Mirë, për afërsisht, po, nuk kemi numra të sakt, më falë se më do të ndërhy. Prej ku kryeministri din, tha, në pres konferenci, din, tha, sa kemi jashtë, din, sa... Ja, si pleta e... Do të regoj. Më thonë, me regjistri në shtetasve, kemi 2.400.000 në shtetas. Në fondin për shëndetësi, si shfrizues të fondit, jo e dini, këna thanë punësuar, pa punësuar, të gjithë gjithë në fondit, ati kemi rrëth 1.700.000 shfrizues. Që do të thotë, këtu shto edhe një 100.000 njerës të cilët nuk gjendën askon, as pa pone, kështu me rrath, nuk duket, mos të fantom, po nuk duket, janë në shtetës, po nuk janë as të punësuar, nuk janë të interesuar, jetojnë në mënyrën e vetë, supozoj, 1.700.000, pak për të e përse 1.700.000. Dere 2.300.000 janë rrëth 600.000 banor të cilët, banor, në shtetas tonë të cilët duhet të jenë diku. Janë jashtë. Këtu nuk janë, sigurisht janë jashtë. Dhe tani, ne nëse nisemi nga këj nëmër 600.000. A dje që pak në cilët shtete, apo jo? Të shumë të njanë në Bashkimin Evropian, po në të shtetet e Bashkimin Evropian, në shtetet ndryshme të BE-s. Po, dhe një pjesë janë në shtetet e bashkuara të Amerikës, pak në Kanada dhe aqë më pak në Australi. Si, aqë më pak, kishte një dhënë sot se si mbas regjistrimit të Australian, kursa atje janë paraqitur 160.000 Maqedonës. Jo, e gabova. Do me thënë, pak më pak shqiptar, nëse diaspor, nëse klasin për diaspor, këtu e keni me drejtë. Kër flasim, dhe me thamë, për 600.000, flasë për 600.000 diaspor Maqedonis. Në përgjithësi, pavarësisht etnia. Po, pavarësisht etnia. Dhe tani, këta 600.000 i kemi diku. Dhe nisën nga në kjo numër, nëse shofim se për 30 ditë kemi pak mbi, rreth 1.180.000 banor të registruar, me gjithë dhe kjo numër, edhe pse ishte solid, edhe pse
mbushte syrin, do të thonë aparencë ishte i kënaqshëm, mirë po në esencë nuk është i kënaqshëm sepse për 30 ditë ju keni regjistruar vetëm 180.000 vet, që vjen nga 6.000 në ditë persona. Një diasporë e cila numëron, duhet të numëroj rreth 6.000, do të thonë i duheshte edhe 90 ditë tjera, edhe më tepër, edhe 60 ditë, do të thonë 90 ditë duhet që të regjistrohet të tëra me këtë tempo. Dhe prandaj po them, nuk është edhe zgjidhje e keqe, nëse kjetë parasisht se zgjatet kjo fat për 5 muaj. Dhe këtu nuk duhet them se diaspora nuk e bën punën e vet. Keni parasysh ata njerëz kanë ikur, gjeneratat e para kanë ikur nga presionet politike, gjeneratat e dyta kanë ikur nga kërkesa për një jetë më të mirë, mos them presion ekonomik, por një standard më të mirë, dhe këtu bin ndesh. Dhe jo, keni parasysh këtu kanë ikur edhe prej varfërisë se këtu s'mund gjejnë punë. Dhe keni parasysh kjo diaspora gjendet nga në të gjitha kontinentet e botës. Dhe tani ti kërkosh nga ata të kanë hallet e veta, kanë hallin e gojës bukës, kanë hallin e angazhimeve ditore, dhe tani tullet, ti kujtohet se Republika Nacionalisë Zverit, ka e ka shtetin originën, kërkon të regjistro, jo gjithë një ullet edhe, aqë më tepër kur vetë regjistrimi është në mënyrë elektronike, në përmet një aplikacioni. Dhe gjithë kjo e rëndon procesin. Pra dhe po thëmë, koha shtesë, pre 5 muaj është kohë e mjaftueshme ku pritet që këta persona të diasporës të regjistrohen. Dhe nëse nuk regjistrohen, mbetja që do jetë, do regjistrohen kur do bëjmë regjistrimin në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Si, diaspora nuk është abstrakt, diaspora janë familjet tona, tuaj, të mija, të kështu me radhë. Dhe kur do vi regjistruesi tek ju në shtëpi, do thoni, ok, ma regjistroni mua familjen, dhe do në regjistreshe një kushirime me familjen e cili gjendet shemo në Suedi se nuk ka arritur të vetë regjistrohet. Më thënë, në këtë mënyrë do regjistrohet të gjithë. Pra ndetë thënë, ne duhet kemi të qetë, nuk na ikë asgjë nëse nuk arrit të vetë regjistrohet. Mirë po. Pse gjithë kjo histeri kriot atër nëse nuk humë as kush gjë? A keni një qarim racional? E din pse gjithë kjo histeri? Se ne shqiptarët nuk kemi problem me numrat të cilët dhe dalin të pala Macedone, të pala Turke, të pala Rome, të pala Sërbe, të pala Bosnjake dhe të gjithë pala tjetër. Ne aqë më tepër jemi popull pranus dhe i pranujem, aqë më tepër jemi popull që i shofin faktët me si qelë. Ne nuk në ka pengu askush, por gjithashtu kërkojmë që mos i pengoj askujt numri jonë, i sakt. Histeria është e numrat e sakt. Histeria është... E pa, ajo, asaj i bje se a këto kërkojnë kështes që të... Diçka numërët ti s'ka arsvetim tjetë. Jo, këto e konstatun se e kanë gabim. Këto e konstatun se e kanë gabim. Kure panë se thira në bojkot nuk... Vetëm për arsye politike, për të kriju, për të arritë pojena politikë, dëmëton në sensë parësën e tyre komtare, atër pritë se paskëm i qenë gabim. Dhe si të bëta e këthej satanit? Për me një herë, në 5 minuta në 12, nuk bëhë. Pra ndaj kërkojnë këta kohë, letë regjistohen, neve nuk nga pengon, letë regjistohen të gjithë, letë afitojnë fotografinë e qartë asë sa jemi, letë jenë edhe këta sa janë, po të jenë edhe shqiptarët asë sa janë. Jo këta, do me thonë, të regjistohen me 700.000, me 800.000, me 2 milion, me 1 milion, dhe shë shqiptarët edhe përske asaj se jemi një numër i konsideruashëm, dalin më pak. Këtu është e gjithë esenca e regjistrimit. Zoti Selami, mbas përfundimit të regjistrimit, kur do që ti jetaj 30 qofta dhe 30 qëtatore, regjistrimi kryhet, pastaj vjen puna e numrimit. Dhe këtu a mund të ka ditë, mund të ketë dilema në numrimin, sepse edhe diaspora thot, ne e kuptuam mesajin tonë që duhet të vetë regjistrohemi, por... A e kuptoj mesajin shkupi zyrtar që duhet nga numëran ashtu si duhet? Shife, nga dita kër baron, kër përmbyllet procesi i regjistrimi, fillon afati i 6 mujor në të cilin duhet entë shetërë për statistikat bëj për punimin e të dhënave dhe shpalli e rezultatet. Kër jemi të përpunimin të dhënave, duhet kjetë parasysh se
nuk flasim për përpunim dhënave në formë të vjetër arkaike me letër dhe me stilograf, ku duhet mbledhet gjithçka në fizikën. Po, në mënyrë elektronike. Ne tani edhe s'kemi çka të numërojmë. Por kemi vetëm të kontrollojmë. Shofim mos është bë ndonjë gabim në flotësim. Ajo do jetë punë e jona e përditshme. Një 15 ditë, një muaj derisa të pastrojmë, mund të jetë bë për shembull të jetë futur me ndonjë them numër am gabimisht dikush ose është futur ka regjistruar ndonjë që sapo ka vdekur. Shembull ka raste të tilla, bëjmë pastrimin e gjithë kësaj, dhe rezultatet veçma janë të kanalizuara, të artikuluara. Në kohë reale, sa po vjen aplikimi juaj, ju futeni gjithandej me nova. Dhe thënë, sa vjeç jeni, futeni të numri i asaj moshe që ju i takoni. Qëfar gjinie jeni, futeni të grumbulli numrit të gjinis qëfar jeni. Ku jeni lindur, qëfar në shtetësie, kështu me radhë, dhe me thënë, kanalizohet. Të gjitha statuset jetësore. Absolutisht me automatizm kjo bëhet, nuk bëhet kjo në mënyrë me dorë, me letër. Pra ne themë, ne nuk do presim 6 muaj të shpallim rezultatet. Do shpallim rezultatet shumë më shpetë, se sa, dikun nga mesi i këti afati, 3 muaj pasi të mbarë e registrimi. Dhe në japen më një pasqit tjetër, registrimi janë visrive dhe i banesve këtu. Pa. Të diktoj edhe nevojen për në një ndryshim të ligjeve. Shefe, se tu do në to formularë, më thëmë është në vetëm ceket e registrimi popullësisë për botë dhe janë visrive, i banesve, gjitha pasurive. Në kemi një pasqirë ekonomike ndryshe dhe një standart tjetër. Sepse është një prej pytjeve që shumë njerës i ka befasu prej qëfar materiali është ndërtuar shtëpia, për shembul. Ka dhe pytjet atila. A do të dalë në fasë. Registrimi, kur flasin e për registrim, njerëzit mendojnë se flasin vetëm ajtë të numrejnë, sa shqiptarë kemi dhe sa Macedonë. Është pytje shumë e rëndësishme, është bë, faktikisht pytje shumë e rëndësishme, sepse të tile kanë bë registrimet e kaluara. Dërsa tani, duhet kuptojmë se registrimi, përveç registrimit popullësisë, ka registrim edhe të banesave, edhe të ekonomive familjare. Dhe thonë, me registrim meren shumë dhëna, kualitative të cilët mandej shfrytëzohen për shumë planifikime, për investime, për ndërtime shkollas, qerdhesh, e kështu me radhë. Dhe nuk janë të dhëna, të kisha thënë sa për shkele shko, po të dhëna të cilët 10 vjeçare do determinojnë politikën. Shtetet e civilizume, kur bajnë registrimin, e disë bëhë fushat, kampanje dhe thotë, shembull, Franca 10 vitet e arshme nuk do jetë ma ajo që ka qenë deri tani. Në bazë të dhënave të cilat do dalim, ne do bëjmë edhe politikat më ndryshe, Franca do ndryshoj. Shpresoj që edhe Macedonia pas këtij regjistrimi të ndryshoj. Të ndryshoj për të mirë, sepse do dim si të planifikojmë. Numra do jenë këtu, a do dim mbetet politikanë në mbetet ata të cilat do jenë bartës politikës të arshme. Dhe të ndërtojnë edhe politika treja ekonomike pas zjedhe, pas të registrimi. Me gjithë dëshirën e madhe që ta markë këtë kështu në mënirë të shtruar se punë dhe të shkojnë ashtu si na binë zotë i selami, unë jam shumë skeptikë, sepse kemi të bëjmë me një klasë politike cila jo që nuk duhet tjetë në skenën politike, pa e duhet të shkoj atje ku e ka vendin. Dhe kam shumë frikë, drejt t'ju them, se këta njerëz janë në përpjekje për të shpëtuar lëkurën e tyre, janë gjendjet të bëjnë të shmasë. Bile edhe në ekspozojnë në situata që vendi mund të pësoj dhe qytetarët mund të pësoj. Prandaj, unë nuk mund të presë dhe nuk mund të apeloj të Zaevi apo të Mickovski, se unë i di se ata nuk ndryshojnë, dhe janë ata që janë. Është përgjësie e elitës Macedonit të mendoj se ka po e të shonë këtë shtetë. Unë mendoj se partia shqiptare në këtë rast ka përgjësie shumë të madhe. Nuk është puna vetëm se kjo subjekt politik do të mund të digjet, humb popularitetin, do humb votat, do humb i mnenjësi shqiptare. Nëse kjo vlerësim bëhet nuk është i mirë, nuk është i drejtë. Dëmi do tjetë i pa rikoperushëm, do tjetë i pa përmirësushëm. Dhe pasaj nuk do tjetë më me rëndësi se kush është fajtar. Sepse ato dëmë më
nuk mund të kthehet. Prandaj, ftoj që vërtet ju që keni marrë përgjegjësi, t'i hapni sytë, sepse keni përgjegjësi edhe ndaj njerëzve, po edhe ndaj familjeve tuaja. Sepse nëse ky proces është aq i rëndësishëm, nuk guxojmë të jemi të papërgjegjshëm. Unë gjithmonë e them, në kësaj pune, personalisht, po e shoh edhe bashkëpunëtorët aty që jemi, në Entrin Shtetëror për Statistika, edhe them drejtën edhe me gjithë shqiptarët me cilët takohen, edhe me qytetarët, edhe me këta vullnetarët e diasporës, po edhe me njerëz tanë të cilët vetëm thirin interesohen se si të bëjnë, dhe vetëm aplikacionin ose të mbushin regjistrimin, e kanë kuptuar sa shumë punë serioze e para. E dita, është punë shumë e rëndësishme, edhe e treta, nëse bëhet, jepet kontribut i çmueshëm në ndërtimin e politikave, jo vetëm në kuptimin klasik të fjalës, politikë, po të gjitha politikave sociale, arsimore, sportive, edhe për rinje, kështu në radhë, të matutjeshme. Dhe unë personalisht po themi, kam hi kësaj pune me atë shpirt, sa që vërtet them, e trajtoj si një fëmijë unë tim. Kushdo që ma prek, kushdo që mund ma dëmtoj këtë si proces, jam aqë ndishëm sa që besoni që i kam thënë edhe shpesh, nuk përtoj të dalë të reagoj. Do i thras gjitha mediumet, letë vim para e të shetërë për statistika, dhe do them, ky proces është i finguar, ky proces është i prekur, ky proces është me ndërhyrje nga jashtë, me qëllim që të deformohen numrat. Dhe unë po shkoj në shtëpi, se nuk vdes njeri pa qenë zëvendës drejtori i Entit Shtetëror për Statistika. Mirë po, bën shumë punë të madhe, në qoftë se kontribon që ky proces del i suksesshëm. Dhe unë, jo vetëm që shpresoj, po dhe besoj, në basë asaj që kemi punoj me bashkëpunëtorët, shpresoj se do ja dalim. Ndërkam që nabaj, ne jemi të vedishëm. Më besoni se kam prit këtë punë, me gjitha ndej me njerës që kam folë, me njerës që njofë, pyte thuj, qëfar ka thonë Ilmio, e kam thonë, dishoj se më në fund këto do bëjnë diqka, dishoj. Qëfar do bëjnë? Do me thonë, do gjenë më njërën se si të zgjasi. Po të pak të edhe në kontaktin që e patëm me mua për tuftuar në emision e fakta. Mund të trëndisi. Ose në fund mund të edhe një njëllë që të sielin, të kontestojnë kredibilitetin. Ato mendoj se kjo është vetëm e trëndisin, por nuk e trëndisin, kanë kriju në kontra efekt. Shqiptarët do i kapin edhe më seriosisht këtë punë, edhe më fuqishëm, besoni se do dalim numrat atë sa jemi, edhe në diaspora dhe këtu, atë sa jemi, sërish pa ta. Zotë Selami Kaqi, shumë ju dhe të parafara për këtë debat, unë ju falenderoj jashtëzakonisht shumë që ishit sonte këtu dhe shtjelluat, sqaruat shumë punë, ju dëshiroj sukses si dhe mos të entën, nuk e di se si do të vepronim atë tje nëse nuk keni ndo një liqë, po sigurisht në basë liqit që është aktualisht në fuqinë. Ne do provojmë, do startojmë, do e bëjmë startin, ne tonën do e bëjmë, të presim politikanë që farë do bëjmë. Naser, Berat, juve ju falenderoj shumë për pranin tuaj. Falenderoj shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët deri në argumentin e radhës Mirëmbeqi.